Parlamenti Evropian I kërkon autoriteteve shqiptare një moratorium ndërtimesh në zonat e mbrojtura teksa shpreh shqetësim serioz për zhvillimet e brenda zonës së mbrojtur Vjosnart dhe se ndjeken nga afër ato që I quajnë protesta masive paqësore. Në raportin e miratuar për Shqipërinë, eurodeputetët kërkojnë gjithashtu të ndryshohen ndërhyrjet e vitit 2024 në ligjin për zonat e mbrojtura, që lejojnë zhvillimin e infrastrukturës turistike në këto zona. Amendamenti kërkuar nga një grup deputetësh I të gjelbërve në Parlamentin Evropian, I miratuar me votën e shumicës së këtij parlamenti, bën thirrje që çdo projekt në fushën e turizmit në zonat e mbrojtura në Shqipëri duhet I nënshtrohet vlerësimeve gjithëpërfshirëse të ndikimit në mjedis në përputhje të plotë me standardet e Bashkimit Evropian, duke përfshirë një proces transparent të pjesëmarrjes publike me komunitetet lokale, shkencëtarët dhe shoqërinë civile. Ky është dokumenti I parë që vjen nga institucionet e Bashkimit Evropian prej nisjes së protestave për çështjen e investimit në Zvënec, që përbën një sinjal të fortë, edhe pse rezoluta nuk është juridikisht detyruese. Miratimin e rezolutës, por dhe amendamentin e përshëndeti dhe kryeministri Rama, teksa veçoi rrëzimin e një tjetër amendamenti të bërë këtë herë nga grupi e Majta, që kërkonin të përmendej me emër projektin në Zvërnec dhe Xharet Kushner apo kompania e tij, por kjo nuk u pranua nga shumica dërmuese e ligjvënësve evropian. Kryeministri e quajti ndarje të shapit, të stuhisë digjitale të disinformimit për Zvërnecin nga sheqeri I zonës së mbrojtur Vjosnart, këtë vendimarrje të Parlamentit Evropian. Nga opozita këtë qëndrim të Parlamentit Evropian e komentoi kreu I grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, I cili tha se tashmë Edi Rama ka vetëm një detyrë të dëgjojë zërin e eurodeputetëve dhe të shfuqizojë ndryshimet në ligjin për zonat e mbrojtura. Raporti përgatitur nga raportuesi Schieder mori gjithsej 483 vota pro. Dokumenti vlerëson progresin e vendit në procesin e integrimit evropian, mbështet fuqishëm antarësimin e vendit, teksa kërkon vijimin e reformave.